outlets are represented, so I would be grateful if you could introduce yourself to begin with and say which media outlet you represent. Do të prezentoni edhe median të cilën ju përfaqësoni. And we will begin with Report TV. Do të vazhdojmë me televizionin Report TV. Ju lutem, mund të vazhdoni. Can you unmute yourself? I'm afraid you'll have to unmute yourself. I can't do it for you. Duhet të hapni mikrofonin sepse nuk arrit ju dëgjoj. We can't hear you. You're still muted as far as I Ende can nuk see. parim do t'ju dëgjojmë. Nuk e keni hapur mikrofonin, me sa po kuptoj. No. We'll try with the next one. No. Vazhdojmë me një gazetar tjetër. Is this our side or the journalist? It's theirs. Okay. So we move on to the next one for now. Le të vazhdojmë pra me një pyetje ABC News, nga ABC-ja, të lutem. Përshëndetje. Unë jam Esiona Konomi. Hello, my name is Esiona Konomi from ABC TV. Dear observers, my impression is that you are all career politicians and you've probably run in elections yourself. The party, you mentioned this database containing personal data and potential voting preferences. And this is a practice used in other countries in the world. I just want to know from your opinion, is it normal for a political party to own such sensitive personal data in addition to potential voting preferences, including also personal data like phone numbers, job? Is it normal to have such massive data, sensitive personal data, uncontrolled? Thank you very much. Maybe I start, then I will ask our colleague to follow. Faleminderit, do të vazhdoj unë i pari, më pas do të vijojnë kolegët e mi. Unë thash dhe në deklaratën time se rrjedhja e informacioneve personale nga databaza për qytetarët shqiptar është një shqetësim i madh, sepse kjo është një çështje e thyrjes së privatësisë, konfidencialitetit të votuesve. Autoritetet shqiptare do të bëjnë hetimet e tyre dhe të japin vlerësim ligjor lidhur me këtë çështje. In our statement, in our, I would say, the findings and the conclusions, I think it really matters that the Albanian authorities should. Është e rëndësishme pra që autoritetet shqiptare të kujdesen lidhur me këtë çështje. Experience or practice used in different countries. Në bazë të praktikave të përdorura në vende të ndryshme, mund të them se në disa vende po përpiqen të bëjnë elektronik sistemin e votimit. Shqipëria është nga ato vende e cila po përpiqet që ta zbatojë këtë në mënyrë që të ketë më shumë besim mes qytetarëve dhe sistemi zgjedhor të përmirësohet. Ne jemi ashtu sikurse e përmendët edhe ju. Jam politikan dhe pjesa më e madhe e punës time është që të ndaj mendimin tim ashtu sikurse e mendoj politikisht. Nga ana tjetër, qytetarët duhet të jenë të sigurt.
Pse është vota e fshetë? Sepse vota duhet të mbetet e fshetë në fakt. Ndaj çdo rrjedhje informacioni që tregon se si do të votoj unë apo qytetari, e vën në kërcënim pra qytetarin. Dhe kjo është një kërcënim për demokracinë dhe për një votim normal. Maj sa di unë, në fakt nuk e dim saktësisht se si ka ndodhur kjo dhe se kush fshihet pas kësaj, nuk po bëjmë akuza, thjesht po themi se jo vetëm për shqiptarët, por për çdo vend tjetër, në këtë mënyrë demokracia mund të vihet në rrezik. Dhe kjo vlen për të gjitha vendet dhe jo vetëm për Shqipërinë. Faleminderit. I think this was a question directed to the parliamentarians, to the politicians, and as I'm not a politician. Unë në fakt nuk jam politikane dhe nuk dua të diskutoj lidhur me këtë çështje dhe do ta kaloj pyetjen time. We go on to Top Channel now. Le të vazhdojmë me Top Channel. Thank you, Katja. Good afternoon. Dear Excellency, Ambassador Gacek, Senator Pochiev and you mentioned the vote buying, but Ju përmendet asking you if your shit-blerjen e votave. short-term and the long-term observers Jeni secure any proof about the vote buying. A keni mundësuar të siguroni ndonjë provë gjatë vëzhgimit tuaj për shit-blerjen e votave në Shqipëri? Gjatë vëzhgimit tuaj. Po, mund të përgjigjem kësaj pyetje. Gjatë ditës së votimit, kemi pasur një akuzë të kësaj natyre, por vëzhguesit tanë afatgjatë janë në fakt vëzhguesit tanë afatgjatë kanë janë në djenit të disa rasteve. Megjithatë këto janë procedurat të cilat nuk kanë përfunduara, kanë folur për akuza dhe jo për fakte, janë thjesht akuza. Jemi për një kohë të gjatë që vëzhgojmë në disa vende. About any allegations, and for that reason I said that we are going to continue. Ne do të vazhdojmë të vëzhgojmë se si do të shkohet me këto akuzat dhe se si do të përfundojnë këto akuzat, cili do të jetë rezultati dhe cilat do të jenë procedurat e ndjekura nga autoritetet shqiptare. Do të vazhdoj ta monitoroj këtë. Ashtu si kurse e thash, Shqipëria është në vëzhgim nga pace dhe kjo do të jetë një pjesë e punës sonë në të ardhmen për të zbuluar nëse ato akuza ishin të sakta apo jo. Nëse do të ketë përgjigje negative, nëse këto akuza nuk do të jenë të vërteta, patjetër që do të reflektohen në raportet tona. Faleminderit. Faleminderit. Very regrettable that we have credible reports of this. Senator Poche has said that Kemi pasur raporte lidhur me këtë. the people we were able to deploy, we saw one instance. However, the long-term observation here was Vëzhguesit tanë of course, it is always very difficult to afatgjat janë marrë me lidhje incidents. me këto. Çështja ka qenë është e vështirë ti gjurmosh Credible evidence is not çështje të tilla. first-hand observation.
but also what is reported and, for example, the special anti-corruption structure, the SPAC-u currently has 33 ongoing cases. ka raste të cilat po i ndjek që kanë të bëjnë me akuza për shit-blerje. Quite a substantial effort Përve- was made by the Central Election Pavarësisht përpjekjeve të mëdha që janë bërë nga KQZ-ja, really made voters aware of first the criminal nature of both selling and buying votes, and also encouraging people not to dhe që duke inkurajuar njerëzit që mos të humbasin të drejtën për të votuar, many members of civil society, we still see these instances ne vazhdojmë të shohim shembuj të apo akuza të shit-blerjes së votave. as I mentioned, for voters to have confidence Është e rëndësishme që votuesit të kenë besim në sistemin zgjedhor, vote buying, which has not only been evidenced this time, but is generally perceived to be a problem. shit-blerja e votave patjetër që mbetet problem dhe ka qenë problem për një kohë të gjatë dhe patjetër që duhet luftuar. And whether they deal with them justly, using due process, and whether it is made clear that this is not a permitted and will not Patjetër be që permitted. nuk është e lejuar, dihet që nuk është e lejuar dhe nuk do të vijohet dhe nuk do të lejohet. Kjo bën që shqiptarët të humbin besimin në sistemin zgjedhor nëse do të vazhdohet me shit-blerjen e votave. Also going to be very important whether the confidence that was partly restored will be Do të shohim feature in our nëse elections or not. është rikthyer besimi tek shqiptarët apo jo. Thank you very much. We have time for Faleminderit. two more Kemi questions. kohë edhe për 2 pyetje nga Ora News. Please, go ahead. Tashmë pra është rata e Ora News. Hello, my name is Sonela Beleshi from Ora News TV. You commended the Central Election Commission for organizing these elections, but I am right now at the Central Election Commission. It's 20 hours from the closing of the ballot papers, and we have not yet seen a figure about the turnout, your voters' turnout. Is this normal in a democratic country? That's the first question. The second question is about the COVID-infected people. The government decided for people who had gotten infected not to vote. Do you think we should need to make changes to the electoral code? So these people did not vote. They did not exercise their right to vote. So, and that was considered to be the best option. However, 2 weeks before the voting, the technical committee of experts decided for Albanians living in Greece, and we have a big number of Albanians living in Greece, so the more than 400,000. So if they would come to Albania in this time, they would have to isolate themselves for 2 weeks, which would make it impossible for them to vote. Is that a decision which, again, violates their right to vote? Thank you. Thank you very much. Let me answer the first question. Më lejoni të përgjigjem And it's an pyetjes së excellent parë. question. Është një pyetje shumë e mirë në fakt. It was a lot of discussion Ka among patur shumë our diskutime observers mes vëzhguesve about tanë completely different approach për çështjet because normally e ndryshme, plotësisht të ndryshme, in other countries, most of the countries, pasi në disa vende të tjera, në pjesën më të madhe të vendeve të tjera, numërimi i votave in polling station. bëhet nëpër qendrat e votimit. And of course, the system in Albania Por sistemi në Shqipëri different. është ndryshe, It takes more time. ndaj kërkon më shumë kohë. But let me answer Por më lejoni that way that, t'i for përgjigjem example, I në was këtë mënyrë. observing Unë po vëzhgoja elections only 1 month ago zgjedhjet in një Bulgaria. muaj më parë në Bullgari. And the most of allegation of something tricky, of the electoral frauds, was about counting votes Dhe ka in, patur probleme polling station. në procesin e numërimit në qendrat e So, votimit. Pra problemet më të mëdha u shënuan në këtë pjesë, nuk mund t'ju përgjigjem whether one system or the nëse other një is sistem better apo një or, tjetër është më i mirë.
apo cili është më i keq. Por dua t'ju them ka ka anë të mira, por edhe anë negative për këtë. Ndërsa sa i përket votimit jashtë vendit, edhe ky ka qenë shqetësim, pra për personat që nuk mund të vinin nga jashtë dhe të votonin në Shqipëri. Ne në Poloni dhe autoritetet në Bullgari arritën që ta menaxhonin në mënyrë të kufizuar që ata të votonin, arritën t'i organizonin. Pra, zgjedhjet edhe për ata që të vinin nga jashtë dhe të votonin, që jetojnë jashtë pra, ata patën të drejtën për të votuar, të ushtronin të drejtën e tyre për të votuar. Pra, arritën ta organizonin këtë pjesë. Të doja të jepja një koment të shkurtër sa i përket asaj çfarë. Three questions have been raised. First is about the Albanians living in Greece. Sa i përket shqiptarëve që jetojnë në Greqi, të cilët nuk u lejuan të ushtrojnë të drejtën e tyre për vot, duke marrë parasysh situatën në të cilën ndodhemi për shkak të koronavirusit. Duhet të them opinionin tim personal që në rastet të tilla appreciated if the citizens or eligible voters could have a chance to exercise their rights in the respective countries where they reside. There are many examples, there are many disa shembuj që e praktikojnë. Those who are considered the citizens of the respective countries have a right to choose, to make a choice or to vote in the embassies. Që të ushtrojnë të drejtë duke votuar në për ambasada. So, it could be, of course, it could be an issue of the legislation of Albanian electoral code, but I do hope that it might be a topic for the further discussions. Shpresoj që të jetë një çështje për të diskutuar në vijim se si mund të zgjidhet kjo çështje për herë të tjera dhe si mund të arrihet një konsensus. Sa i përket Madam Ambassador would have enough information about the issue, maybe pjesëmarrjes do t'ja lejoja kolegëve. But what concerns COVID-19 restrictions? Sa i përket kufizimeve të COVID-19, për ata të cilët janë të infektuar aktualisht me COVID-19 dhe që nuk janë lejuar të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës, e kuptojmë që duhet të ishin krijuar kushte e duhura për ta që të votonin, që në një mënyrë ta ushtronin të drejtën e tyre, por në këtë rast do t'ja lejoj këtë kolegë, do t'ja jepja do dëshiroja që të flisnin autoritetet lidhur me këtë çështje, autoriteteve të vendit, pasi ndoshta kjo nuk është çështje që mund ta përcaktojmë saktësisht. Faleminderit. Faleminderit për këtë pyetje të rëndësishme. E para sa i përket shpejtësisë së rezultatit, të daljes së rezultatit. Nuk do doja që procesi, transparenca e procesit të sakrifikohet për shpejtësinë, sepse mund të ketë gabime. Nuk do doja që të bëj kjo si pasojë e shpejtësisë. Once we see whether there are any calls for recounts or whether there are complaints and appeals. The system is complicated. Sistemi është i komplikuar. For the first time, Albanian voters Për herë të parë Shqipëria, votuesit në Shqipëri, party of their choice, but also, should they wish, indicating the candidate on the list. Votuesit shqiptar nuk duhet të zgjidhin partinë, por edhe kandidatin.
than normal. For me, the rate of counting is not as Shpejtësia e numërimit të votave nuk është shumë shqetësuese për mua, por e rëndësishme ka transparenca. Më pas ju përmendet edhe personat e infektuar me COVID, të cilët nuk kanë qenë të lejuar të votojnë, apo dhe personat ndodhur jashtë. One of the ways that it is possible to facilitate voting for persons who are unable to leave their home or a hospital is to use mobile ballot boxes, but they do not come without their own Ka pasur mundësi the voters will trust përmes disa mënyrave të ndryshme në fakt për të realizuar kjo, por është paksa e vështirë për të siguruar transparenca. Për shembull përmes kutive të votimit lëvizëse, por edhe kjo patjetër që mund të sillte edhe një shqetësim për transparencën, apo që mund të ndodhte mund të kishte infektim të tjerëve për shkak të kësaj, kështu që ishin çështje shqetësuese. Sa i përket votimit të shqiptarëve jashtë, kjo varion nga vendi në vend. Nuk ka një standard ndërkombëtar lidhur me këtë, apo që vendos një detyrim për një shtet që të krijojë mundësinë për të votuar jashtë, nëse votimi they were taken off the voter list and completely disenfranchised, then that is a breach of the international standard. But në këtë rast nuk ka një thyerje të standardet ndërkombëtar. Patjetër që kemi edhe problemin e koronavirusit, edhe kufizimeve që janë vendosur. Ne po e ndjekim me vëmendje situatën. Restrictions the Albanian authorities impose. But please remember, COVID travel restrictions are international in nature. Dhe këto kufizime në fakt janë të vendosura në mënyrë ndërkombëtare, pra për shkak të pandemisë së koronavirusit. Dhe ndaj nuk është e lehtë të udhëtosh në këtë periudhë. Pra janë të vendosura kufizime si në një vend apo në një vend tjetër, kështu që autoritetet kanë pasur sfida lidhur me këtë çështje. That we devote a substantial part of our work also to the possibility for national minorities to be fairly represented in an election. So I would refer you to the report, towards the end of our report, to look at our assessment of the position of national minorities. Gjithçka do të jetë në raportet tona, të gjitha sfidat apo zbulimet që mund të kemi bërë gjatë këtij procesi zgjedhor, do t'i adresojmë të gjitha në raportin ton përfundimtar. Faleminderit. Besoj se nuk kemi më shumë kohë, por do të vazhdojmë edhe vetëm me një pyetje nga Syri TV. Hello. This is the interpreter speaking. I can't hear the journalist. I'm sorry. Maybe this is Fiorella from Ora News. Maybe you didn't get my question. Well, I didn't mention counting. Albanians are used to getting the results of counting 2 days after. I was talking about the turnout, the voter turnout. Do doja të fokusohesha tek pjesëmarrja në votime. We're not worried about counting. We can still wait. Nuk jemi të shqetësuar për rezultatin, por duam të dimë se sa kanë votuar. Sa shqiptar kanë votuar, pasi ende nuk e dim numrin e saktë se sa shqiptar kanë votuar në këtë zgjedhje.
and I would be patient and wait for the turnout figure too. Por patjetër që do të pres rezultatin përfundimtar në mënyrë që t'ju jap edhe unë një shifër të saktë të lidhur me pjesëmarrjen në votime, pasi nuk mund të flas paraprakisht. Faleminderit shumë, dyshoj se nuk kemi më kohë për pyetje të tjera. Faleminderit për interesin dhe pyetjet. Është një situatë sfiduese. Do t'ju jap kopjen e deklaratës son, të cilat janë në website-in ton dhe mund ta gjeni atë tani. Faleminderit sërish, derisa do të takohemi sërish.